happy day. Happy day! Hi, Peter! Presoj që një zhullet për këtë datë të 30 marsit. Ku edhe një ditë do t'a përtjelim. Edhe një ditë do dalim në muajnë tim. Dhe këtë do t'a themi qdo ditë dirë sa të bëhet ditë një njëtës. Mirë se vini. Përshëndet, selam. Përshëndet, edhe për Lonkën dhe shokët një të mërkur të bukur, të mbarë, një mësjaf. Pozitive, të fort, me ngjyra, mesi javës dhe... Duam ta nisim pjesën e dytë javës, kështu me energjitë mirë. Dhe ta përfundojmë bukur. Dhe ta përfundojmë bukur, sigurisht. Se kemi thënë e hëna vjen shpejt, e premta vjen nga dalë. Po, ja ku erdi prapë, edhe dy ditë kemi kohë për të ardhur te fundjava. Po, si e zgjute u sot? Moti, e një ta kam pasur pak vështirësi mbrëm, ama e din, më mirë është dhe njerë kur... A flete vonë? Po nuk në zite gjumi, se di pse ashtu dhe njerë kur edhi, kur të kujtohet pse se ke dëftesën e klasës të tretë, në gjumi, tre ora. Unë, flajta herët, po prapë pata vështirësi, nuk e di pse këto dy ditë, tre ditë, ndryshimi dhe i orës ndoshta. Edhe i orës, edhe i kohës, po, fish paralelon meteorologët do ketë pak vranësira gjatë ditëve në vazhdim, shitë rëmbyeshën të shtunën, Ajde edhe pak, do të dëmrojnë. Po mirë, tash edhe pak minuta e marim vetën edhe për shikuesit. Do t'jemi shëqëria më e mirë për të 120 minuta. Tete t'i kemi pak pa qefë, sot jo, rëse. Edhe pak, sa të nisim të folim, sa të nisim të shojmë gjërat që kemi përgatitur për sot. Kemi një emision të ngjeshur, a? Si çdo ditë, po. Por... Nuk na del koha. Nuk na del, do bëhet 10-3 minuta për... Dalim nga ajo dita e nesërve pas lojës Maqedoni-Itali, ku ishim të gjithë entuziasmuar dhe prit një... Teut, s'po shkojmë në Katar në dyja. Sot? Nuk po shkojmë në Katar. Jo se humi kombëtarja e Maqedonis, po unë nuk do shkojmë në Katar. Nuk do shkojmë me Shabani në Katar, po që nga premtoj që nga merë. Mu nuk më tha që merë, sigur të me të... Po do të kishim shtikë shtu pak si... E, po, Maqedonia Veriut, kombëtarja në futbol, Ka që kishte rukëtimin në kampionatin botror, Lonë ka thamë, vetëm edhe pak i duështë, plerim i qeshi, ha, veç duështë, Ronaldo në të fitoj, no? Veç një loj. Veç një loj, ta që 4 vjetë dhe të presin. Veç një loj 90 minuta, veç ajo i duështë, po. Fitojnë një ekip si Portugalia, me lojtarë si Rodriguez, i cili fap i shëndoj të dy gollat si... Si asgjë. Si asgjë. Njëte minuti 37, nuket njëte 62, diqka. Edhe, kaq, pistoris. Tuti, është Fernandes. A, Fernandes. Pa. Si thashu Rodriguez, Rodriguez. Kush është kjo Rodriguez që mu ka fiksuar mu me Saba? E përmende dhe më herët, Rodriguez. Me Saba mu ka fiksuar. Ej, unë nuk e pash loja, po e... E ke parë në një serial spanyol, kështu atë. Mirë kur nuk thash dhe një Roberto, dhe i... Juan. Në i Juan. Mirë, do më thonë, si ishte dhe njerë? Bruno Fernandes. Fernandes, Bruno Fernandes, po. I vendosëm një vertikali orientale. Po. Në gjitha format, a i e bëri fitoren të mundshme për Portugalin, ashtu si që edhe parashikimet e futbolit, thoshim, po, ne të shkretit shpresuam. Po, menduam, i besuam edhe Shabanit. Ama, kur të mendojmë kështu pak më në mënyrë më psikologjike, herën e parë kërë lisë Shabani kishte një entuziasm shumë të theksuar. Herën e dytë, sa nuk duat të përmend rezultatin, po, se ne e përmendëm, prapë që prapë. Dyherë, treherë e përmendëm. Se ndoshta edhe ka ditur paka shumë, ka në hatur. Bënë me folë, Lonë ka bënë, folë. Bruda, po është berë, në to. E, po është në to. Lonë ka i qeshur me mëngjes. Me mëngjes të disponimi janë gjdojër të atjem tanë, që të ngrinë edhe neve pak tetave disponimin. Mirë, pjesë marja me rëndësi. Me rëndësi e gjithë kjo që ndodhi. Gjithmonë humë si të thonë këta. Humë si të thonë këta? E po të shi edhe për humësit ka pak shpresa, Olon Kase. Qa të bëjt? Iki e gjithë.
mirë. Mos me qenë kjo fjalia, humsit dëshpronë. Po, dhe nuk marrin pjesë më, di? Po, motiv. Thuan hajt, pas nuk marrin pjesë më, mas i sërsh të me rëndësi pjesë marja. Hiq pra su shkojnë. Pjesë marrë pjesë. Mire tha, moj mire tha, po. Kujtja tha. Shabani është ende në Portugali, ne nuk kemi shruajtur të mëngjesë, ndoshta dhe është ashtu i trishtuar nga e gjithë humbja. Sot për në mbrëmje besoj që do kthehen, nuk e di kur do kthehen, do shkruajmë pak më vonë nëse është disponim. Mund të na tregoj pak më shumë për atë se si erdhi deri te ky rezultat, dje ç'a than pas lojës lojtarët. Mendoj, ai ditën e mirë falënderi. E kështu me radhë. Kaq do thotë Çavania, mendoj ai ditën e mirë. Mendoj ai ditën e mirë, nuk himo në Happy Day. Po ai ditën e mirë. Nuk lidhem në Happy Day. Po kemi pas që sa ditë, që 4 ditë Çavanin sa u bën. Po nga java e kaluar, domethënë për Italinë, para se të nisen, kur mbritëm, përgatitjet, po në mëngjes loja. Në drejtë kos. Dhe në darkë kohë. Në mëngjes Shabani, në drekë Shabani. Po kështu ishte momenti i ti, pasi. Kjo ishte vërtej një moment historik për sportin eventit tonë. Po, po, po. Dhe shojmë Shabani nëse është ende në Portugali dhe nëse është në disponim për të lidhur. Ka lidhur pak më vonë. Po, nëse nuk është mërzit, nuk është të shpru. Po, po. Besoj. Nuk besoj. Nuk besoj. Është profesionist, ja ka pritë secilin rezultat, po të shojmë çfarë kanë thënë. Edhe lojtarët, edhe edhe seleksionuesi e trajneri e kush flasin aty se mos tani si ta dje, si ta dje gjatë Shaban, ta marrim te utën se shumë ndim për sport. E kanë kërku. Lonka, a na tregon pak si jeni zgjuju Lonka me shokët ditën e sotme? Unë me pak problem, do të thënë se mbron kam patur punë. Ke punuar po. Kam punuar vonë edhe po mirë. Pak si rënda, mirë. E kemi bërë këtu tashi pas ditë e flejmë edhe pas taj s'na zë gjumi. Po, mirë. E kemi ngatruar pak. Duket kjo është gabimi, nuk duhet flejmë pas ditë. Po, po, po. Po qatë bëjmë është kurt. Është kurt, pa. Unë gjithë ditë që shkoj në shpi, thëmë ko me flejtë, e më delë gjithë shka edhe ma vunë thëmë si pes flejta. O, shumë mirë që s'flejnë, se pas taj natën është problem. Unë së më bëj asgjë kur shkoj në shpi, drejt vetëm flejtë. Më ndihri në orët e vona. Nuk e bëjmë më, nuk e bëjmë se mbrëmë nuk mund është edhe flej. Mirë, kjo është njëra temë që do bëjmë sot. Tema tjetër, që ndoshta do të përmendim dhe nëse dalin rezultatet edhe do t'i shfaqim në program, është dita D, është dita e madhe dhe mas 20 viteve do dalin rezultatet e regjistrimit të popullatës njërës. Sot dalin. Sot të dalim, po, dhe sot të të qojmë se si do jetë kjo e tëra përqindja. Për atët që kemi të dhona, është se deri më tani, prit vetëm të gjej, si pas të dhonave të publikuar nga enti pra, shtetërori statistikave, me regjistrimin e popullsisë që zgjati nga 5 deri më 30 shtator, u regjistruan 1.832.696 persona, 568.175 familje dhe 837.255 banesa. Ata që për çfarëdo arsye mbetën të paregjistruar, do të gjenden në ndonjën nga bazat e të dhonave për përpunimin e të dhonave dhe do të jenë pjesë regjistrimit. Wow. Do të regjistrohen pa dëshirën e tyre, po në mënyrë tjetër. Okej, domethënë do numërohen, mirë. Okej. Këto janë të dhënat që kemi deri më tani dhe sigurisht që më 30 mars, pra sot, pritet të shpallen rezultatet për fundimtare të regjistrimit të popullsisë në Maqedoni. E për ndryshe, regjistrimi fundit në Maqedoninë e Veriut është realizuar në vitin 2002, 10 vjet më vonë, apo në vitin 2011, ai nuk u mbajt për shkak të përplasjeve mes partive politike shqiptare dhe maqedonase mbi mënyrën e regjistrimit, përkatësisht për përfshirjen ose jo të qytetarëve që jetojnë përkohësisht gjatë vendit e që shumica prej tyre janë shqiptarë. Ishin shpenzuar 2 milion euro, ndërsa pati edhe një procedurë parahetimore kundër dy drejtuesve të koalicionit të adhershëm qeveritar, Nikola Gruevski dhe Ali Ahmeti për ndërprerjen e regjistrimit, por kjo procedur ka përfunduar pa epilog gjyqësor. A ban me folë? Si çdo herë. A ban? Urdhnolun ka. U thash këtë, që të bizohen ata që s'më duhen, e të hidrohen ata që më duhen. Shumë do bëthënë si, ja? Po. Jam nana. Le të hidrohen ata që s'më duhen, rezultatet do dalin sot. Do dalin. Dhe të shojmë, po. Do shojmë.
është shumë interesant gjatë ditës së sotme të presim të shohim. Po për mysafir në Happy Day, tham të kemi nesër një njëri, një person adekuat i cili është marrë me këtë çështje. Dhe sigurisht që një politikën, shtet ndërtimin, gjithë ato që ka të bëjë edhe me regjistrimin e popullatës, na tregoj sakt se sa më rëndësi është ky proces për secilin shtet, po edhe për shtetin tonë. Çfarë do ndryshojë nga ky aspekt pasi ne kemi plot ligje të cilat varen nga përqindja e popullatës. Dhe ata që nuk janë regjistruar, mos kërkoni të drejta. Mos kërkoni të drejta, po. Po mirë, sipas mos u ankoni. Këtij lajmit do regjistrohen në një platformë kompjuterike. Po. Do numëroj. Nuk e di si të funksionojë ajo. Për shembull, të gjithë kanë pasaporta, të gjithë kanë letërina të dhëna. Po, në shtet, shteti ka të dhëna. Nuk është që shteti s'ka të dhëna, po normalisht që secili institucion, siç është për shembull Ministria e Punëve të Brendshme, që jep dokumentet, nuk ka të drejtë të shpërndajë të dhënat, po, për tjera arsye. Do të thonë i mban te institucioni vet. Edhe kjo me këtë fingerprintin që ishte risite, regjistrimi fundit, ishte ide e MPB-s. Po. Që të ketë më shumë të dhëna për secilin person, dhe nëse bën ndonjë bela, të zënë shpejt. Po, a mendon që në fund rezultati do të jetë i saktë? Po më shpresoj dhe duhet të jetë, se u bën 100.000 përpjekje, u anuluan disa herë nismat për të regjistruar, Dhe kësaj radhe mo se di, atë ditë kam kishim... Kam dëshirë t'i hapin shenjë. Hapni sytë, atë ditë kishim të studje të hapur. Janë e përmishën gjendjen, Shiko mua, Olon, ka qa më ndodhi në kokën time të lodhur këtë mëngjes. Mu përzin zgjedhjet me fingerprintin me regjistrimin. Në fani se kemi të pak si pa qëtë. Edhe unë isha duke të dëgjuar, thashtë po, të doshta të shpia po, ishte... im se kam bërë me këtë fingerprintin zdi gjë. Jo, ishte ideja se, MPB-ja ka të zona nga ne. Okej, okay, po. Do me thonë nga të gjithë ne ka të zona. Po. Për shkak të dokumenteve dhe për shkak të fingerprintit që e morën herën e kaluar. Që që diku jemi të regjistruar. Po. Edhe ky, do me thonë ki numrimi popullsis nuk bëhet vetëm për numër, po edhe qiet papunësia, këto shumë në fana tjera. Po, po do me thonë qa posedojmë, sa posedojmë. Se ato e din sak, do me thonë sa popullat jemi edhe sa jetë. Sigurisht, sigurisht. Po, kjo, po. Ky proces i duhesh të zhvillohet që të dim sakt edhe sa ambistri jemi, sa, ku e di une, qa kemi në pron, sa kemi të hyra të dala. Qa punojmë, si punojmë e kështë më rrafë. Nën kontrol, jemi Black Mirror. Jemi Black Mirror, po, sigurisht. Po, mirë, tash është gjithë bota, du t'jemi edhe nëse... Te utë, telefonit për Gjon. Po, une, e kom vrejt, ajo, mo e kemi foli disa herë, që kur kom kërku diçka, ose kur kom foli diçka në WhatsApp me dikon, në Facebook me njëherë ma ka rekomandu. Po, ajo dhjet se është e njëta. E monitoruar, po. Po, mirë, të dhëna... Do njëherë. Edhe kur e kom përmend, po, nise, me zonë, po. Më ka dalë prapë. Po. Do një herë ku me ndu që dhe mendimet, po mi lezonë dhe më ka dalë. Diçka, e përse, është ajo analiza e algoritmit. Për shembull, ti me ndonë se ke përmend, ama për tërthora zi, gjëra që i ke pa që i ke klikuar. Po jo mendimet, po është stili të një, të një më mirë se... Qka kërkon, qka... Familjarët të tu, po, se të analizon, ta regulon edhe algoritmi. Pastaj, po, algoritmi të, njofton si person. Alon, hey. Kur traj shpej, mos traj me frejk. Po, valaj, po, duhet të eshtim. E kam një shok që e mpan kamerën gjëher me një gjitësa ty përpara të laptopit, telefonit, laptopit edhe unë e mbaj. Vërte? Po. Me ngjitësa? Me ngjitësa. Okej. Në njerë kur nuk isha ngjitës, një letër tualeti, kështu, e pak e bëj me ujë. Edhe do më të pak tjetër duhet, kur s'ka ngjitësa? Te laptopi, apo? Po, te laptopi. Preferohet ajo tjetër. Preferohet, o? Se nëse hin këto scammers ose ku e di un hakerët pi jashtë, do me thonë non stop monitorojnë shpiqë. Si në dule në shqip nuk. Unë mendova që të telefoni. Jo, të telefoni më telefoni është shumë me tepër. Pra lutuni ta gjeni dashurinë e jetës edhe t'ju njeh si telefoni si që njeh. Po, po. Lutuni të na njohë si që na njeh algoritmi. Ama Anita, këto të dhëna janë të marra nga ata që i kanë bë kushtet për t'i marrin të dhënat. E tani e di cila është vlera më e madhe në këtë botë, nuk është asë diamanti, be, asë gurave më të shtrejti, është informacionit, është databaza. Po. Kështu që,
nuk ja japin Maqedonis databazën ata që na kanë vënë këtë përgjusi këtu. Nuk ja japin. Nuk ja japin. No, ne jemi konsumatorë, ata kanë tjera interesa për neve dhe po. Po, siç tham, okay. Është ditë e madhe sot. Edhe pse nuk fituam në futboll, do marrim vesh se sa përqind popullat jemi në Maqedoni. Të gjitha etniteteve. Dhe do marrim vesh edhe në cilat staza jemi për shumë gjëra të tjera. Një shoqe tha që as maqedonët nuk do dalin sa mendojnë presin, se janë, po as ne do dalin më shumë 90% më shumë. Po a minoritetet tjera? Po, thua? Pse? Nuk e di. Ashtu tha? Mhm. Çfarë përshtypje kjo? Urna? Se ku i vjen kjo përshtypje? E se nuk do dalim sa mendojmë që jemi. Se gjithmonë duke thonë jemi ma shumë, jemi ma shumë dhe edhe ata edhe ne do dalim më pak. Amanita, ne duket, jemi faktorizuar të 20 vitet e fundit, po, është tjetër situatë sot, kështu që po. Aban. Edhe fëmi bojmë. Më shumë, më shumë. Natalitetin e hypim. Në mingjesa kos. Po dhe po. Në drejkë kos. Te utën. Dhe në darkë kos. Në kin. Që me një periudhë nuk u lejon të lejot, me... Nuk e lejot, të ashi? Nuk e di, s'kam informacion. Vetëm një fëmi, po. Vetëm një fëmi, dhe kom dëgju që disa, nëse kam pas vajz, kanë kry abort për të bë një djalë, se kanë pas rrit vetëm një fëmi me bë. Edhe ata pas kanë fiksime si neve. Po pse? Kjo është kulturë e lindjes. Po, e keni parë filmin The Diktator? E kemi parë, po. Si jo. Kur i del, vajës jam më kosh kosh i plerave. Jo, i thot, are we having a boy or an abortion? An abortion, pizza. Ej, e qa dhe se bojnë gjithë djemë? Si do shtohen pasaj njërzit? Po dhe si do shumohen? Ska, ska kuptim. It's a man's world. But it would be nothing. Nothing. Mirë. Qa do bëjmë tani? Ta lezoj motin, ta shojmë si kemi halët, edhe pse do tjetë prapërsisht i njëjtë me ditën e djeshme. Dhe me këto ditët në vijim. Pak më shumë do, po, bile do përkejtësohet. Po, duhet ta lezoj, për ata që nga kanë pa ditën e djeshme, përse kanë pa motin. Moti sot në Maqedoninë e Veriut do tjetë me temperaturat të freskta dhe me mundësi për reshje të shiut. Temperaturat ditore do të lëvizin nga 5 deri në 19 gradë Celsius. Dhe gjatë javës do të ketë temperaturat të ngjashme si dita e sotme. Ndryshimi i motit pritet të ndodhë në fund të javës, ku priten të reshurat shiu. Pra, ky ishte moti, i ngjashme si ditën e djeshme, s'kemi diçka të re. Kjo është. Dhe shpesojmë të vjen koha e nxehtë sa më shpejt. Gjdo ditë të e thonë këtë. A jo pa Anita, kur është ftot, ngrim, nuk e duam shiu, kur vjen nxehtë, jo, sot sa më nxehtë. Jo, nuk kanë kohën për nxehtit. Vërte? Nuk e di pse, nuk kanë kohën. Këtu ka kemi objektin ne, në zënje i nxehtit të tërshëm. Kështu që s'do mund ta nxjerrim as këmbën, kështu jashtë. E vërtet. Në tetor, kur erdha. Dhe ishte tetora, nuk ishte qërëshor. Ishte freskët jashtë, ama te hyrja e objektit tonë, nxehti madh, nuk e di. Kemi thënë, ja kemi thënë një ide drejtorit, bëjmë këtu një solar. Po. Të shtrojmë këto që vërtet, është një vend ku tërhiqet nxehti shumë, kështu që mezi presim të nxehtin, pasaj do mezi presim të ftohtim, po do të rrim vetëm brenda. Do rrim siç duket vetëm brenda, po. Ose do shkojmë këtu buzvardarit, të flaqitemi pak, të zëndojë peshk. Ta gjujmë do një gur. Po me trovicën të shka? A për raportin e progresit. Mirë. Fusnota? Ik mërëte. Fusnota. Ik mërëte. Ik i e qep. Okej, në ditër e sotme. Mirë, dhe është dojmë e kalendarin historik. Sot jemi datë 30 mars dhe ta shojmë që ka shënon kalendari historik. Më datë 30 mars të vitit 1822, doktor Craward Long në operacionin e bërë ndaj studentit të ti për heqen e cistës që kisha në qaf, duke i vënë në gjum pacientin me eter, kreu edhe operacionin e parë me anestezi në historin e mjekësis. Në vitin 1822.
më datë 30 mars të vitit 1867, sekretari amerikan i shtetit William Seward bleu nga perandoria ruse për 7.2 milion dollar Alaskën, shtetin me sipërfaqen më të madhe dhe me densinë më të vogël të popullsisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për sa e blei Alaskën? Për 7 milion? 7.2 milion. Wow! Ama në vitin 1867. Kjo si me kriptovaluta, po. Edhe mandej, po kështu thonin edhe buka ka qenë 50 cent. Është 50 cent, po me kalimin e kohës do të bëhet. Po të bëhet 2-3 euro. Po. A do në me shku në Alaskë? Me vizitu Amerikën për vizit. Për vizit, po. E pasit të kthejmë prapë. Edhe ti? E po. Mjafton për vizit. Mirë. Më datë 30 mars të vitit 1918, në Baku dhe për edhe saj filluan përleshjet ndërmjet forcave të Bakus sovjetike dhe atyre të Federatës Revolucionare Armene. Në përleshjet që u quajtën ngjarjet e marsit, u masakruan shumë civil. Më datë 30 mars të vitit 1956, vdiq poeti dhe shkrimtari juristi turk Mithat Kemal Kuntej. Pra, ky ishte kalendari historik sa i përket ditës sot me të 30 marsit. Në bukur. Qa e pas ka shënuar ditën, në? Po, pak në gjarje. Pak në gjarje kishte. Fundi muajt. Mund ta shohim edhe cila ditë ndërkombëtare është sot. Ndërkohë. Po, është edhe fundi muaj, ndoshta kanë thënë prit njërë të presim prillin. Mos të bëjmë aty ngjarje të rëndësishme në fund muajit. Të mbetemi në harres. Ta shohim çka ka shënon. Që e shoh. Çka do bëjmë pas nesër, është 1 prilli. Jemi në emision pas nesër? Po. Do të prente, ë? Po. Do kpusim duke kënyer. Po. Do gënjemi edhe lonka me siguri kam e përgatit diçka ndaj surprizë për neve. Duke e kujtuar sot edhe nëse se kam ndërë. Po. Jo, be lonka e si kujtohet. A, sot qenë ka... Dita? World Bipolar Day. A, okej. Dita e bipolareve, po, e Kanye West. Nese, ndoshta ke humorizi, po... Ka të rëpu me diagnozë është, po, bipolar. E, fama të bën... Bipolariteti është edhe genetik. Ndikim. Jo edhe genetik, po. A, vërtet? Thua kjo e ka të trashëguar, di do një informacion ose nuk di? Jo, veç e ti që një vajzë që e njofë në Zvicër, nana vetë është bipolare dhe... E ka të trashëguar, në? Po, dhe është genetike. E cilat janë simptomat të bipolaritetit? Po, ndryshimin do shta i gjendjes, po i disponimit, në mënyrë drastike, po, dhe në mënyrë më të egzageruar. Okej. Mendoj. Njëherë shumë kesh, njëherë shumë mirë. Po, për një... Nga fani se kemi tejtë pak si pacientë. Po, keqë, sikur ishë keqë. Po, për zote i rujtë. Kjo jeta. Ama besoj që, po, besoj që këto gjendjet si bipolariteti ose si... edhe si autizmi, e të gjuam edhe atë misafirin në të ditë, sa vjene shpeshtohen nga ritmi shumë i shpejt i jetës që e jetojmë. Ndoshta edhe prej ushqimit ndikon. Po tha. A bën me? Prej ajrit. Tha i doktori. A bën me? Prej gjithçka që konsumojmë është e kontaminuar. Qeshni, puthni dhe qupa se bota është të ratendja. Të lutemi për gjeneratet e ardhshme dhe jenë sa më të shëndetshme. E kjo në mbetet, në mbetet në një që tjetër. Kostari, se kam tharë, dje i kisha të gjitha në trouble. Në trouble. Të gjitha, asë në pressure, do me thonë, tje s'duesht të të ngrijem nga shtrati, po ja që duesht të të vi në punë. Mu më thotë, asking for help is powerful. Kërkosh ndim është... Force. Force. Hej, halaj, kom trouble, thuj se të gjitha, do me thonë, vështirësi kam në të gjitha aspektet, si në të menduarit, në kreativitet. Në jetën sociale... Unë në power, hera e parë që i pas në gjitha. I ke në power gjitha, po, të gjitha i pas ke në power. Asë njerë s'ka ndodhë kjo. Screenshot. A, thënja e ditës është, someone else is intelligent, doesn't,
Diminish yours. Shumë mirë. Okay, po. Inteligjenca e dikujt tjetër nuk e dëmton, po. Tonë. Ne duhet ta dim kët. Të gjithë. Po. Bravo. Se lakmia është gjë e keqe. Shumë lakmitare. Po lakmia është gjë e keqe, se të gjithë jemi të veçantë në një farë forme, nuk e të dëgjuam regjin që na tha në vesh. Bukara like. Ah. Prej këtu e andej. Prej aty ka një zafilla e lakmis. Se kemi qenë të shtypë e vërtet. Muabiti, gjithmonë që është. Po, edhe pak si kulturë e shoqërisë tonë. Po, më të mirë të jena. Më të mirë të jena? Më të mirë të jena. Se cili për vete. Shihni se cili për vete. Mo shihni tjeni më shumë se aji afer juve. Dhe në darë kakos. E, pra. Ok, tjeni më shumë se aji afer juve, s'ka lidhje. Mo si bëni dhe keq dikuj. Jo, ajo, sigurisht po. Po, e dje Nita, kur nuk shetë krasohesh me dikon, kur nuk lakmon dikon, po. Mund po është më mirë se aji dikushi. Po. Për rastësisht se ti duhet të dish kapacitetet tua dhe e cish drejt rrugës tënde. Edhe ka donë rrit. Po. Goca, ndonjëherë edhe është kjo si punë kompeticioni, e kupto? A garë, pa garë. Po, është një lloj gare. Ama... Do më thonë, nëse e shë rivalin, ose në ndonjë biznes, ose diçka, mund përmiso është ti t'jesh më i mirë se aji, ose... Do njëherë është toksike kjo lonka, shpesherë. Për shembull? Shpeshherë është toksike, se duke vrapuar që të arrish konkurencën tënde, mund mos shohësh rrethanat reale dhe të ikin shanset reale. Se ke lakmuar dhe je vergruar. Kur do e provojmë, do e shohim. E provojmë gjithë ditë në këtë jetën e përditshme tonën, tash dikush të themi nxiton pas shumë gjërave të mëdha, dikush për gjërat mesme, dikush për të vogla, po secili kemi nga një aspiracion, nga një qëllim. Nga një standard. E kemi gjithë ka një qëllim që duam të arrim. Mirë, po. Më thot, du, sleeping bags, campfire, edhe healthy glow. Ti u dashka të shkësh në kam. Sun, tash, për fundjav. Të shkësh pak në camping, po, të shflesh në sleeping bag, të rezitesh, edhe... Dhe healthy glow. E, po mirë. Ajo vjen si rezultati e saj. Mira, të vazhdojmë tash me shkëlqimi. Po. Me horoskopin dhe tashojmë çka na thotë horoskopi për ditën e sotme. Dashi. Është koha të hidheni në veprim nëse pëlqeni dikë. Në punë jeni shumë konkurues. Kjo mund të jetë një avantazh, por gjithashtu krijon tensione. Okej. Okay. Demi. Këto ditë do të jeni tepër interesant nga këmbëvështrimi i ndryshëm, sidomos në dashuri. Ka mundësi të përjetoni ndjesi më të mira. Ndërsa nëse keni një biznes të pavarur, bëni kujdes. Binjakët. Ditën e sotme do të ndiheni të lodhur, sidomos nëse bëhet fjalë për romans. Bëni kujdes. Bëni kujdes nëse po jetoni një histori dashurie me shigjetarin dhe peshqit. Edhe në punë duhet durim. Mirë, kaforja. Ditën e sotme mund të keni një takim që mund të përfundoj në një natë pasionante. Në punë ekziston mundësia që të hiqni dorë nga një projekt ose të largoni nga pozicioni që keni bërë prej kohësh. Luani. Dita e sotme do të jetë e çuditshme për dashurinë tënde, por ky muaj do të përfundoj me ndjesi të mirë. Edhe në punë bëhuni gati për takime dhe propozime të reja. Vizhgjeresha. Lërini provokimet të kalojnë sikur nuk i vini re, ose rrezikoni të kaloni një ditë të keqe në dashuri. Në punë mund të ndiheni të shqetësuar. Ndonjëherë është më mirë mu bë që nuk i vën rrethë. Po. Është shumë mirë. Ti e din që unë ashtu bëhem. Zher. Po. A unë bëhem, po diktohem se bëhem. Ama dhe nuk du ndonjëherë të mendojnë që nuk e kam pa. Ej, edhe ajo është një farë guximi, ama ata njerëz e kanë më vështirë në këtë botë. E vërtet. Të kam thënë unë. Po. Po, unë kam shumë respekt për ata njerëz, se vetë nuk mund ta bëj sepse përtoj ta rregulloj punën, të them që pse e bëra këtë gjest, pse s'ke të drejti, pse ma ke. Do të thotë nuk ka shumë rëndësi. Ka rëndësi, për gjithë ka rëndësi, po, për gjithë ka rëndësi, ajo se ti nëse ndjehesh keq, ose nëse ndjehesh se tu ka bërë një padrejtësi, e kështu me radhë, gjithë ndjehen keq. Po, në fund të ditës, për ta përmirësuar atë gjendje, unë gjetë tjera kanale, jo
për baljen direkte, se di që s'ka shpesh rezultat. Edhe mund vetëm t'a prish më shumë punën. Unë edhe unë duhet me marrë mësim prej te, po ka njerë s'une përri bëjtë. Po, me mosh, me ko, me si e shojo. Me ko, bëhen ato. E vërtet. Me arbe në në shtej, unë e njof një 5.000 njerës. Qka ke kjo? Irfani, mirë bënënën, unë e tash njof një 5.000 njerës. Mirë, vazhdoj me peshorën. Fal ndikimit të Venusit dhe Marsit, mund të rikthehet një romans e së shkuarës. Wow. Në pun, ata që ka nisur një rrug të re, duhet të vazhdojnë pa frikë, pavarësisht se mund të ketë diskutime. Akrepi. Për cilën ishte kjo? Për peshorën. Për peshorën? E qa thot? Një romans e vjetër? Një romans e vjetër mund të kthehet, po. Qa me ndonë një të atita kthesh ishin në jetën të ndë? Nuk me ndoj. Êshtë red flag? Një shoqe që ka thonë një thonje, po s'pe thonë më mirë. Pa themun? Vazhdo. Êshtë një banale edhe kjo, ndështë ta është e asaj që qësë të ndë? Êshtë, do më thonë, të kthesh ishin në jetët të ndë, ka thënë i mopqmi. Onë që shoqja ime? Êshtë si kur të lahesh dhe t'i veshesh brekët e vjetra. A, a? Loka? Si me ndonë ti? A, është kështë? Lonka, kam të drejt, ose donë të të kthej ty dhe një ishe. Ishte diçka për ishi? Ose mos këti gjurë, diçka për Mitrovicën? Do t'a të gjësh në ritransmetim se zgudzoj t'a përsërisë dhe njerë, ishte mjaftu shumë banale. Pane ndreqe pak shumë. Po jo, nuk ndreqe dhe se... Mira, ajt, ma bëni halal, pra se Lonka se ka të gjuar. Pra, t'a kthesh ishin, sepse peshore si shkruan që sot ndoshta do ketë një romans me një dashurit të vjetër. Edhe unë u preka, aty thash... U preka, aty. E zgjata këtë temën, si kur mësisht të mjaftu shumë, thash që, kjo është një thënje, kështu pi më erët, se kam thënë une. Të kthesh ishin në jetën të ndë, është si kur të lahesh dhe të veshish brekët e vjetra. E gjithë si thonje, po. Ujtja thashtë e vërtej. Mire ke, e? Po, super është si thonje. Dakordje, e? Nuk ka nevoj ishi të jetë kap aktual. Është ish, është kuar. Po pse është bë ish njëherë? Ka pasur shumë arsye për të bëhet ish, të shi, po. Ta shë ti ke mendu ndryshe, s'mund tash me mendu ndryshe për atë ishin. Fix. Se këthejni ishat në jetë, ka po. Vesh nëse pojnë të një. Jo, asë njerë. Mirë, akrepi. Dhe në darkë, kos. E, kjo, kos. Lonka je i papar, Lonka. Mirë, dazër me akrepin se... Për akrepin, ta dim se humbëm. Ndikimi i hënës do ju sjell momente emocionuese. Në punë bani larg ata që duan t'ju nervozojnë. Këto 48 orë janë thelpsore për të bërë një propozim. Unë jam këtë. Ti akrepi! Ta dish. Ore, ti ke edhe një mundësi të bësh një propozim. Ore, qashtë të këtë, të njësit të lezoj edhe unë këtë horoskop. E që edhe kja ka njësë të pëlqe? Po, ka njësë. Qa bërë pak të mëgjë? Shigjetari. Hajte. Në dashuri është mirë të tregojni të kujdesshëm. Nuk ka asgjë për të shqetsuar. Në pun, shtyni propozimet, sidomos ato që duken tepër ambicioze. Priqapi. Nëse jeni në një lidhje, duhet të përballoni të gjitha diskutimet. Në pun, veçanërisht në nivelin ekonomik, ka diçka që nuk shkon. Dhe çështjet e rëndësishme duhet të zgjidhni. Ujori. Në dashuri nuk duhet të nënvlerësoni takimet e reja. Nëse jeni të interesuar për dikë, organizoni diçka të këndshme së bashku. Dhe në punë, lajmet që prisni do të vinë shumë shpejt. Dhe shenja e fundit, peshqit thonë se shumës. Fal ndikimit të hënës do të kaloni momente të veçanta në dashuri. Në punë, dëshironi të drejtoni një projekt të ri. Kjo ishte horoskopi ditës së sotme. 30 Marsi, mirë, okej, dhe gjua. Po, me shoqe, po! Ja tha, po kujtja tha. Tani, teta, kjo shoqja tjetër, do t'ju thot lajmet e 24 orëve të fundit, pra atë që ka shënuar... Rani topës e lajme. Atë që ka shënuar ditën e tjeshme, atë që shënon ditën e sot me tha, futbolit dhe registrimit, dhe sigurisht për futbolin dhe flasim sot, po për registrimit presim ende në angë të rezultatet, do keni informacion në lajmet e ditës e sot me në klarën me që do një 15.30, 18.30 dhe 23, po nesër ne do sjedhëm dyka në studio për të foljur me gjërësisht për të diskutuar
në thelb këtë situatë, Anita, të bëhemi pak më serioz se ka rëndësi kjo. Ndodh një herë në 20 vjet. Po, po, po. Edhe ndonjëherë duhet bëni pak duhet serioz. E, duhet sigurisht. Bëhemi një herë pas here. Bëhemi, po. Kështu dukemi ndoshta si jo serioze, po i dim gjërat. Ajde tash të heshtim se nisin lajmet. Rani troku se lajmet. Oh, happy day. Pani, ndërkohë, do komentoj fotot dhe video. Derisa presim që ai të jetë në lidhje, do disponohemi pak, shohim çfarë kemi parë në internet gjatë ditëve të kaluara. Ma qenushi. Oh, and sorry. Oh, sa i mirë, është shumë i duçent. Se gjyçeni është me kuqeni im, po vetë është i bardh. Golden Retriever, e, po. Unë jam dog person. Po? Dog person? Ha, të dyja i dua, o më shumë jam cat person? Cat person. Ja. Zemra e menqër e nëzori se më selmohet. Shumë i mirë. Hajde tjetra. Qa më do të kërë? Ki kamionisti, do me thonë e kamarat pompës benzinës. Me vetë. Kue, a, ja, ku është. E pas ka shkullur fare, o, zë. Si u ka pritur të mbaroj. Ndoshta s'ka pagu, se ka hyrë benzina. Edhe veç e ka marrë si patarinat kur i kalon ashtu. Edhe pritur. Okej. Ndo? Këm tjetërë? Shumë romantik, eh? Go to the kitchen, woman. Nuk na vjen për të qeshur fare. U gëzua vajza. Reagoni, oj goca, hajde. Ja, ja. Ani mori çika folni diçka s'po folni hezva. Nuk na pëlqeu. Pritëm do një propozim me një gjë, ato i hurat. Unë babin tëm e kum po aty do, eh? Kështu që më lënë për shtu pjekja. Jo, fare, fare, po. Po mirë, kjo sa për video, ndoshta se kështu a i lanë e në të dhe s'ka që të bëj. Jo, në bas video sot, mirë, shko tash, edhe e vazhdo në Milan. E bëm video në tani i lajun. Okej. Me waking up to alarms at every 5 minutes. Edhe mbyllësit, qilësit, mbyllësit, qilësit. Jo, u, se jam kjo, kur i qelësit mënë. Yeah. Jo, unë e unë jam, edhe unë jam, ama jo për në punë. Se po. Për në punë nuk mundesh kështu. Nuk ka, po. Butiku duhet hapur. Nora ti jesh këtu, edhe qa që kry. Okej, okay. Qojmë tjetërën? Au, sa shumë grim. A, qërpik. Janë qërpik? Po. Si për më shilë njërin. Ama pse kjo vajza kështu? E hëte, gjitha to. Shikoj edhe sytë kuqë ju ka më të mratë. Pse, sytë kuqë, pse? Janë e përmishon gjengjen? Ja. E, qka s'ka kjo botë? E, interneti është miracle, e? Bota qudirave. Of, of. A kjo mos me kër... Kërhat, a? Po? Funcionon? E pas ka një hun më të zanë. Se njëri balon përjet më shumë. Po mirë, nëse është për këtë gërgjitjen, funcionon ka. Po si ti kur merë frima të në stop, do e marrë dioksid karbonin prapë. Po, ama dhe nuk e kuptoj si, se kur merë frim, del balonin. E ka në gjithë sa për video në sotë. Jo, për në të shtatë nuk delë. Po, dhe merë dioksit në karbonit, që ato që e nëzirë. Po, e merë prapë, zbëmë, mos e provonit në shtëpi. Hajtë, qëmë tjetërën. A, në sy. E, po, balarët e rinjë, be like. Po, mos të rëqë. E kom patë dhe një... Video shumë simpatike, një babës të ri me një bebe. Me siguri bebet mësohen që
pin breastfeed normal, pe gjirit edhe me fotografinë e nënës. Po. Ka gjetur një fotografi. Edhe po. Po. Mashtrohet fëmia, edhe shef fotografinë ashtu e di, delighted. Mami. E po. Që kjo është arsyeja pse duhet më kujdese edhe baba, da, një lloj si nana, më mësu fëmia edhe edhe me babën. Po mirë, derisa është ndoshta shumë bebe vogël, është mësuar që të pi qumshtë të nënave. Ka shumë mohabet kjo punë. Ka thënë Irfani të gjëra. Hajë të shojmë. You complete me, ti më kompleton. Lonka me shokun e vetë pas 30 viteve. Po, Lonka është ky me një dhëmb që i mungon. Shoku Longës është me një dhëmb që e ka në gojë. Vlero, kjo pas ka diçka kundër teje. Jo, vetë. A vetë? Thase un i kam jam më i vjetër se ti. Ah, edhe do më flakë më herët. Thash mendova uron ti bie gjithë. Mos na shtin në fesat. Dhe pas 30 vitesh blerimi mba qafori. Po. Po. I shkoka dhe kjo qafori, a mirë. Okej, nuk që bëgjëvi më. Funksionon kjo? A e dim se, kur e shti në rrym, a e shtyp për cilët ajo rota, edhe më ndi kur e kjek ajo vazhdon cilët. Ka edhe pak forcë. Edhe po forcë për me prej. E, bë njëzë. Nita, ke punu në ndërtim të arrit? Po, kam punu. Kam dhe këtë rikën, no? Këtë rikën e bojmë ne shqiptarët jashtë kur dojmë. Oh, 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 oh. A çka u bë? I hyr i topi në kokë. I hyr në kokë. Jo, është montazh, është. Është montazh. Po. Për si mundet, kur u qaj që... Po gjuhet ja ish këshu fatale. Qa që edhe montazhi, edhe montazhi i ashtë zakonë. On point. Po montazhi është shumë i fort. Nuk diktohet fare. Mirë, hajtë tjetërën. Aaaa, që parë katastrofe. Qa me ndonë të këtë djali të bëj? Shumë interesantë, sa vite o vërtet... Trotullohë dërin pa funksi topi, adi, të kjo lenta. Po, e sape si doli mirë. Ajo videoja që ishte, a e përdor lentën, po, edhe i lena ty ushqimin. A, po, edhe. I pret. I pret, po, kështu. Ose e përdorë si varse e teshave, ajde të shumë tjetërën? Gjithë shka është varse e teshave. Si qëtë kjo serial? Si qëtë kjo serial? Për dikush në koment, dikush ja këthen, kur linë djeli emri serialit, ki 6-15 tjetëri, personi tret. A, se zakonisht ka pytje, edhe nën pytje në për komente. Ose për shumë si të fotografia e ime, edhe komenton a i kusheri, Urime Bajrami. Kote të kote? Ose t'i s'ka qëtu. Dhe a i është përgjit. Bëjnë mua bet aty të komentet e... Qëra këngë është jo? O, bët një qati pa parë aty. Ama komentet jonë epike. E, po, po, të shqiptarve si do mos shqiptarve. Zakonisht kjo moshe e tretë, do me thonë, ta ma në bisete, sektorin e komentet. Nuk e njofin qatin, edhe privat. Kur po vjen? Ne kur po vjen, po pres. I pëlqej ka 50 cent papagallit. Mirë, ne na pëlqen 50 cent, a pëlqen të një kohë tani më? Tani më jo. Është vjetruar tani më jo. Kemi e ndelon ka? Ose kemi shabani? Unë e sështë jetam në vëzimë. Filmin e sështë. A, po, këtë e kemi parë, lën ka. You have one of the... Never enough. It's never enough në këtë, po. E ke parë? Po. Ua. Shfare fikse. Heve. Nuk bënd të shikosh shumë e se... Ku do nga shpje kjo interneti? Nga lukë si ajo. Si?
Nuk bën ta shohësh shumë herë. Nuk po, se më, ëh, ja nisi edhe mua, po. Më duhet një kafe tani. Mirë, dhe tani erdhi momenti të lidhemi me ambasadoren tonë të dashur nga Kosova, Elvana Shala, pra. Është një vajzë re që me vetën mban një bagazh të gjatë sa i përket diplomacisë, pasi diku rreth 8 viteve tani më, aq sa edhe e njohune, është ambasadore e vullnetit të mirë për Kosovën. Ka udhëtuar pothuajse në tërë botën për ta prezantuar Kosovën, e ne sot do ta kemi në program për të na treguar se sa e rëndësishme është prezantimi i shtetit përmes diplomacisë dhe sigurisht edhe për postin e saj. Elvana, mirë se vjen, të kemi në linje. Mirëmëngjesi. Kënaqësi, Elvan, që je përsëri pjesë e programit. Unë, kur bëja pyetësorin brëm, më kujtohet që të njohë që moti tani, a, jam bësh 8 vite që njihemi. 8 vjetë, më pojtë. 8 vjetë bësh. Kam qenë për herë të parë në studio të EQ me një pas marje së mandatit. Po, po, po. Atëherë të kam pa live dhe pastaj jemi lidhur për mes Skype-it, po, është do herë kënaqësi të bisedohet me ty, pasi e një vajzë e arritur edhe që ke investuar shumë për veten, po edhe për shtetin tënd. E pe, faleminderit edhe ty, e pe temën prapër, se do bisedojmë, 8 vite ka që je bërë ambasadore vullnetit të mirë, ma përshkruaj kështu nga aspekti njerëzor këtë eksperiencë, si e ke përjetuar ti? Në fakt, ka qenë një nga eksperiencat më të mira profesionale që njeri në atë moshë nuk po 24 vjeqare, por unë jam emruar ta marrë këtë post, por naturisht ka qenë edhe privilegj, por edhe detyri është zakonshme, sepse gjdo mision i lojit të tilë, si domas që është i ri dhe i petë një shtetë të ri, si që është Republika e Kosovës, ka edhe sfidat e veta edhe vështirësit. Me gjitha të, unë jam shumë e lumtur që ja kam dalë mjaft mirë me shumë sukses, tashmë duke mbajtur të plot dy mandate të këtij misioni, edhe naturisht duke dhënë kontributin tem në fushat të ndryshme, si në Kosovë, ashtu edhe në arenën ndërkombëtare, gjithmonë me fokus në fushën e diplomacisë publike. Mm-hmm. Po, sa është i rëndësishëm prezantimi para botës, që ke marrë, sidomos pështitit e reja si Kosova që është? Është jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse realisht një shtet i ri si Republika e Kosovës, që ka tashmë vetëm 14 vjet, shumë e domosdoshme që të jetë i pranishëm kudo në botë, sidomos në fushën e diplomacisë, edhe natyrisht bota tani nga një perspektivë tjetër nga ajo që jam mësuar ta shohin qoftë në lajme, qoftë me informacione të ndryshme për kohën e luftës që ne kemi përjetuar, për ndonjë dështim eventual, mirëpo është e rëndësishme që ta shfaqim anën e mirë ato anën pozitive të Kosovës, në sukseset e saj, si në fushën politike, ashtu edhe në fushat e tjera, si që janë sportit dhe kultura, për të cilat unë mendoj që Kosova ka dhënë jashtëzakonisht shumë në arenën ndërkombëtare. Në këtë pjesë edhe unë jam munduar, megjithëse është tipike në kompetencat e mia fusha e diplomacisë publike, jam munduar që ta shpërfaq një Kosovë të suksesshme në anën e saj, mirëpo natyrisht me një histori të dëmshme prapa saj, sepse është bërë një sakrificë jashtëzakonshme nga i gjithë populli i Kosovës, sidomos nga ata që kanë luftuar në kohën e luftës, që Kosova të gëzoj sot lirinë dhe pavarësinë e saj, e natyrisht që është ndoshta detyre jona morale fillimisht, po pasaj edhe profesionale, që secili që mbajnë misionet të tilla shtetore, të japim kontributin tonë që zërin e Kosovës të adërgojmë lartë e më lartë në arenën. Për këto vite me siguri, Kosova ka bë një pasqyrë tani më për para botës. Elvan, dhe ti e ke përjetuar këtë ndryshim, pasi je 8 vite në këtë post. Si është bota Kosovën, sa kanë ndryshuar gjërat brenda kësaj kohe të mandatit tënd? Ka ndryshuar shumë realisht, e mbaj mend mirë që në fillimet e mandatit tem në vitin 2014-2015, kur kam pas vizitat e para zyrtare në përbot, sidomos të rinjët e vendeve të ndryshme të botës, e kanë pas ende atë idenë dhe atë mendimin që Kosova jeton në regjimin e ish Jugoslavisë. Dhe ne kemi një gjendje jo stabile, nuk jetojmë në paqe, jemi në kolufte, Kosova është vend i rrezikshëm, ka shumë pak perspektivë në të, etj. Kështu që nëse flasim për ditët e sotme pas 8 vitesh dhe kur u thoj nëpër vende të ndryshme të tjera të botës, e shoh që sidomos rinia dhe ata që merren me fushën e diplomacisë publike kanë arritur ta kenë një pasqyrë tjetër të Republikës së Kosovës, duke ditur faktin që tashmë ajo është e pavarur që 14 vite, ka bërë suksese të jashtëzakonshme në fushën e sportit dhe të kulturës siç e thash. Njihemi shumë edhe përmes Majlinda Kelmendit, përmes këngëtareve Erita Ora, Eraj Stripi e të tjerë, përmes kinematografisë, kështu që të gjitha këto që e përbëjnë fushën e diplomacisë publike kanë bërë që Kosova ta ketë një imazh komplet
komplet tjetër prej asaj që kishte ndoshta do të thoja para 8 vitesh. Po vjen keq ta them që ndoshta në fushën e diplomacisë tradicionale që ne e zhvillojmë në Kosovë dhe asaj politike, kemi një lloj ngjecie të vogël në këto vitet e fundit. Megjithatë, unë po besoj që qeveria dhe shteti i Kosovës do të punojë më shumë në këtë aspekt, që dhe kjo fushë të ngrihet lart më lart. Elvan, ti jesh ambasadore, do të kesh katësi në diplomaci, apo jo? Qa ke bët ti, si e ke prezentuar ti shtetin tënd personalisht, pra në përgjitha do vende që ke shkuar, gjitha do konferenca, ngjarje që ke ndjekur, cili ka qenë stili yt për të bërë diplomaci dhe për të prezentuar shtetin tënd më së miri? Realisht për mua s'ka qenë edhe fort e vështirë të kem një lloj shkatësie në diplomaci, sepse un kam studiuar shkenca politike dhe gazetari dhe komunikim masiv, që të dyja që lidhen fort me fushën e diplomacisë, sidomos asaj diplomacisë publike, kështu që në një farë forme un e kam edhe profesion këtë gjë. Megjithatë, mënyra ndoshta më e mirë që un kam zgjedhur të përfaqësoj Kosovën është të jem një lloj mesi asaj mes Kosovës së ardhme dhe Kosovës së dhimbshme, sepse asnjë shtet në fakt nuk është që e ka krejt rrugën me lule, ta quaj ashtu, se cili shtet i ka ato vështirësitë dhe sukseset e veta, kështu që un kam zgjedhur të jem në mes. Një rëndësi të veçantë kam dhënë gjithmonë historisë dhe të kaluarës së Kosovës, sepse në një nga fjalimet e mia në fakt e kam thënë që nuk mund ta njohësh të tashmen e një shteti nëse nuk ja njeh të kaluarën. Kështu që gjithmonë i kam nisur të gjitha fjalimet duke marrë copëza të së kaluarës. Vetëm një moment, Elvan, një moment të lutem. Se e dëgjojmë një video që ndodh më duket në Indi, pasi janë vajza të veshura me veshje të Indis dhe ka zë, dhe nuk të dëgjojmë ti çfarë për përgjigjesh, vetëm ta shohim video. Sepse unë nuk ju shoh, kështu që më falni, nuk e di se ka problem. Megjithatë, aty doja dilja që unë i kam dhënë një fokus të veçantë dhe paraqitjes time në veshje, domethënë paraqitje skenike, sepse besoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme që të kemi edhe një veshje të duhur në fakt edhe në baza të protokollit, sidomos aty ndërkombëtar. Videon që ju tani jeni duke e parë është nga çmimi i fundit që e ka marrë në Nepal, çmimi Global Youth Leadership Award, që më është ndarë për shkak të kontributit tim në fushën e diplomacisë publike dhe të drejtave të njerëzit në botë. Kështu që kjo është çmimi i parë që ka ardhur në Kosovë nga një shtet siç është Nepali, nga zëvendës presidenti i tij që edhe po e shohim në video. Edhe natyrisht që për mua ka qenë një nder i veçantë, sepse të sjellësh në Kosovë një çmim nga një shtet që nuk e njeh shtetësinë dhe pavarësinë e Kosovës, natyrisht e konsideroj që është një arritje e jashtëzakonshme. Kështu që në këtë pjesë, përveç që gjithmonë e kam flamurin e Kosovës në duar ose në ndonjë karfic ose diçka e tillë. Ka pasur raste që un jam paraqitur edhe me veshje kombëtare të Republikës së Kosovës ose ndoshta ndonjë detaj siç është plisje në kokë që e kam pas në Malajzi para 2 vitesh. Kështu që jam gjithmonë shumë e kujdesshme që në paraqitjet, sidomos ndërkombëtare, t'i vë një fokus të veçantë edhe veshjes edhe paraqitjes skenike përveç asaj që ne e flasim në kufjalime apo në takimet që i zhvillojmë. A pëlqehen këto detaje që i vendos ti, që tregon sigurisht elementet të identitetit shqiptar, komentohen nga bota, si e shohin pjesën? Natyrisht që pëlqejnë shumë dhe në fakt ju duket shumë interesant me veshjet tona kombëtare që i kemi, sepse ne kemi një mori veshje kombëtare, kështu që varet se nga cila pjesë dhe nga cila zonë e zgjedhim edhe natyrisht që komentohen shumë. Është interesant gjithmonë dukja ime në arenë ndërkombëtare është komentuar. E mbaj mend një rast specifik që nuk e kam thënë më herët publikisht në media, ishim në vitin 2019 në UKB dhe po bëhesha gati në New York që për fjalimin që do të thoja për Kosovën dhe po vjen në ndërkohë Cara Delevingne. Cara Delevingne besoj ju e njeni, është një aktore të famshme të Hollywoodit, edhe i ra në sy dukja, do me thënë komplete që kisha veshur në trupin tim. Edhe pa një pa dy është u afrua dhe tha, wow, sa bukur po dukeni. Unë isha që koncentruar në fjalimin dhe atës e që ka do të thoja për Kosovën, sa që nuk ja kam vënëre se kush është. Edhe tjesht jam këthy edhe i kam thënë, falemderit shumë gjithashtu, por nuk e kisha i denë sa ajo është Cara Delevingne. Pas një 2 minuta, është afrua edhe një herë me më folë dhe me më pyet se kush janë dhe qa do bëjë aty, se ishim paneliste bashkë, edhe aty e kom pa, ka qenë shumë interesant, sepse nuk është të zakonshme që një yll Hollywoodi që ka atë shumë djekës, ka atë shumë suksese me miliona, dvi edhe të thotë sa bukur për dukesh në një format që të thjeshtë. Së paku jote kjo pjesa e Ballkanit apo pjesa perëndimore nuk është që është për të zakonshme të tafohet një yll i tillë. Kështu që për mua ka qenë një nga ndjenjat më të bukura edhe më të veçanta,
e ashtu tipo që ndaja të njëjtën skenë me të në fakt ishin panelise, ku në fund pastaj i dashë dhe varse në kulmuar viktimat e dhune seksuale gjatë luftës në Kosovë. Jo vetëm asaj, ku të gjithë panelistëve që ishin edhe zyrtarë të lartë të UKB-s në New York. Kështu që dua të themi këtë që mundohem të marrë gjithmonë me vete copëzat të historisë të Kosovës ose të diçkaje që është simbol i Kosovës për ta lënë si gjurmë kudo që udhëtoj nëpër botë. Pra Elvana, ke udhëtu pothuajse në tërë botën. Na trego takimet më të rëndësishme me personazhe të rëndësishëm në skenën e diplomacisë botërore dhe kush të ka lënë më shumë ti përshtypje? Përveç Delavinit. Tek fotoja që ju e keni në ekran, sepse po e shoha në këtë pjesën tjetër, është pikërisht nga ai takimi që po ju flisja me Cara Delevingne, edhe është një nga konferencat më të rëndësishme që është mbajtur në botë në vitin 2019. Është e vërtetë që unë kam takuar personalitete të ndryshme botërore, mos flasim për ato vendore se pothuajse i takoj në baza ditore. Megjithatë, e thash Cara Delevingne ka lënë shumë përshtypje thjeshtësia e saj, edhe mënyra se si komunikon të pavarësisht se çfarë fame botërore e zotron. Një takim tepër të rëndësishëm dhe tepër të veçantë që e konsideroj në jetën time është me të ndirën tashmë Madeleine Albright, të cilën e kam takuar në vitin 2019 po ashtu në 20 vjetorin e çlirimit të shtetit të Kosovës me ftesën e veçantë ambasadorit amerikan këtu në Kosovë dhe nuk do ta haroj asnjëherë për qafimin e duarve të saj, por edhe të gjitha këshillat dhe të gjitha komentet që ajo i ka dhënë sa i përket misionit tim dhe punës që e bëj, sepse pastaj ishte shumë e interesuar që të kemi kontakte më të detajuara pas atij takimi, edhe ta njihte mirë punën e ambasadores së Vullnetit Mir, e mbi gjithë ajo e ka vlerësuar faktin që Kosova për një kohë kaq të shkurtër ka arritur që të ketë edhe një ambasadore të Vullnetit Mir, duke ditur faktin që arena ndërkombëtare i kushton jashtëzakonisht shumë rëndësi këtij misioni dhe gjithë punës që bëhet. Kam takuar edhe zotin Eliot Engel, ish kongresistin amerikan, ai është një person shumë i thjeshtë, shumë i dashur për Kosovë, dhe natyrisht që edhe mua më kalon shumë përshtypje. Por mos thyr në detaje të tjera dhe në takime të tjera që i kam pasur me zyrtarë të ndryshëm, mirë po ajo që kam bën shumë përshtypje në fakt dhe që do doja të jetë si një lloj mesazhi për të gjithë liderët e Ballkanit, sidomos të Kosovës dhe të rajonit, që të kenë më shumë thjeshtësi ashtu siç kanë liderët botëror. Sepse e shoh një dallim shumë të madh mes politikanëve që janë për shembull në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni, për dallim me politikanët që janë në nivelet e larta botërore. Ktu është një lloj burokratizmi ta quaj ose është një lloj muri i ftohtë që krijohet mes personit që shkon të atakojë dhe politikanit që është në pozitë. Edhe nëse flasim pastaj për kohën kur ai e kryen atë pozitë dhe kthehet në një njeri të thjeshtë, është komplet një person tjetër. Unë mendoj që si në pozitë, si në opozitë ose si në jetën e thjeshtë që ne e bëjmë, parimisht duhet kemi aspektin njerëzor, duhet të jemi njerëz, sepse në fund të fundit pozitat janë diçka kalimtare, ato kalojnë, mirë po njerëzit lloku mbetet gjithmonë. Kështu që do doja të ishte si porosi për të gjithë liderët që të kenë një lloj thjeshtie pak më të madhe, sidomos në Kosovë edhe në rajon. Kemi haruar në modestin Elvan, po bota ja na ka mësuar që të shohim ndryshe gjërat. E pam tani foton me zonjën Madeleine Albright dhe vërtet është një përqafim duar shumë i ngrohtë dhe është te fotoja tjetër që unë kam parë në Instagram, është një shikim mes ju të dyjave që tregon afërsinë që keni. Në nder të saj, pasi ti ke shprehur dhe ngushëllimet, sepse njeh dhe personalisht dhe din rëndësinë që ky personazh ka për Kosovën, sidomos për diplomacinë e Kosovës, na trego si e njeh ti zonjën Albright. Si person jashtë jetës publike? Po, pra. E thash që ishte shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë. Nëse ndalemi edhe mendojmë se kush ishte dhe çfarë kontributi ka dhënë ajo për diplomacinë botërore, thoja, sepse ka një lloj biografie jashtëzakonisht. Në fakt ishte edhe vajza e diplomatit çek, kështu që diplomacia ajo e kishte të trashëguar ndër breza në familjen e saj. Edhe po të ndalesh edhe të flasësh me të, është jashtëzakonisht, ishte shumë e thjeshtë, shumë e afërt. Është në fakt nga njëherë të duket sikur në ëndër, sepse unë e kam thënë edhe në intervista të tjera, në kohën kur zonja Albright është bërë publike në Kosovë dhe është bërë emër i njohur ndoshta për gjithë botën, unë i kam pas dikun 8-9 vjet, në vitin 98-99. E pastaj të rritesh me idejën se kush është ajo dhe me gjithë biografinë e saj dhe kontributin që e ka dhënë sidomos për Kosovën, edhe të vijë dita ta takosh personalisht, edhe t'ja përqafosh duart, për mua ka qenë një ndjenjë jashtëzakonisht e veçantë, cilën s'do ta harroj kurrë.
Amir Elvan Atije dhe një prezantuese televizive. Sa e rëndësishme është media si pasqyrë e një shteti? Media jo rastësisht thuhet, jo thuhet, po është në fakt pushteti i katërt. Kështu që bazuar në këtë, natyrisht që e ka një rol jashtëzakonisht të veçantë, sidomos në prezantimin e shtetit dhe në të gjitha informacionet që përqohen për shtetin, qoftë në rajon, qoftë në botë. Kështu që në këtë pjesë unë kam pasur, siç e thash, fatin e mirë që ta kem edhe si profesion gazetarinë dhe komunikimin masiv dhe komunikimin me mediat dhe bashkëpunimin me to në gjithë këtë kohë të këtij mandati. E kam pas jashtëzakonisht korrekt dhe jashtëzakonisht shumë të mirë, sepse mendoj që po të mos ishin mediat, natyrisht që dhe puna ime, sikur edhe çdo zyrtari të tjerë apo personi publik, do të ngelej në hije, sepse janë mediat ato që përqojnë mesazhin deri tek publiku për gjithë çka që ne e bëjmë dhe për çdo aktivitet që e zhvillojmë, qoftë për Kosovën, qoftë për njerëzit e saj. Kështu që mendoj që media duhet respektuar maksimalisht dhe duhet vlerësuar puna e secilit gazetari. Ti ke pasur disa emisione me qëllime më të mëdha, me nisma më të mëdha, dhe unë këtë vlerësoj. Jashtëzakonisht, dua të pyes, e vlerëson dhe ti në këtë formë, sigurisht pasi ke nisur ta bësh emisionin në atë format, çfarë ke dashur të thuash përmes atyre emisioneve, Elvana? Ai ka qenë, nëse po flet për emisionin televiziv Historia ime motiv për ty, ka qenë një cikël emisionesh me 5 epizoda që ka qenë si projekt i fundvitit që unë rëndom e sill, sepse ju e dini që puna ime është ndarë në dy pjesë, domethënë pjesën e përfaqësimit Kosovës jashtë në pjesën e parë të vitit dhe pjesa e dytë është me projekte që prekin direkt kategoritë marginalizuara në Kosovë dhe që vjen zakonisht në fund të çdo viti. Kështu që ai projekt ka qenë projekti fundvitit i vitit 2020 në kohën kur ne ishim në pandemi, edhe ka qenë një projekt që përmes të cilit kam dashur që bazuar në historinë time personale, sill personazhe të cilat mund të kenë të njëjtat sfida shëndetësore të cilat i kam pasur unë, mirëpo që nuk janë dorëzuar në jetë dhe kurrin suksese në forma të ndryshme, pra janë motiv për pjesën më të madhe të publikut. Dhe në këtë pjesë kemi zgjedhur me shumë kujdes disa nga personazhet që ishin pjesa e atij cikli të emisioneve, të cilëve në fakt edhe ju kemi plotësuar nga një ëndër apo nga një dëshirë, për shembull duke i punësuar në Ministrinë e Shëndetësisë, në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale apo edhe duke dhënë bursa trajnimi për të gjithë ata që kishin dëshirë të kryenin ndonjë trajnim të veçantë në fusha të caktuara. Kështu që jam shumë e lumtur që vetëm 5 javë, me vetëm 5 emisione sa ishte i planifikuar si projekt, ne kemi arritur që të thyejmë disa barriera, disa tabu dhe të hapim disa dyer institucionale për ata persona të cilët vijnë nga kategori të ndryshme të marginalizuara dhe që në fakt të jenë më shumë të integruar në shoqëri dhe në formë të barabartë në mënyrë që të respektohen të gjitha të drejtat. Kam fokusin e plot që çdo vit të sjell nga një projekt të tillë, që nga 2014 e deri sot, vetëm që kategoritë të cilat mund të ndjehen jo të barabartë në shoqërinë tonë, të bëjmë të ndjehen të barabartë dhe natyrisht shpërfaqen edhe talentin e tyre që mbasi është i fshehur prapa ndonjë vështirësie që ata mund ta kenë dhe publiku t'i njohë në një formë tjetër dhe t'i pranojë në mënyrë të barabartë. Ti je një shembull i papar, Elvan, për këtë që the tani dhe unë do të pyes si pyetje private dhe të të përgëzoj dhe do them shqyrë Zotit që është kështu që ti ke përjetuar një vit shumë të rëndë në fakt vitin e kaluar sa i përket shëndetit tënd dhe je kthyer më fuqishme dhe në fakt asnjë nuk e ka kuptuar këtë që ti e përjeton pasi ke vazhduar punën tënde me shumë vullnet, me shumë vrull dhe ke pasur motivim të japësh dhe të tjerëve, jo vetëm për vete. Unë të përgëzoj edhe një herë për këtë dhe të kërkoj një 2-3 fjalë për të motivuar edhe një herë pas gjithë atyre sfidave dhe njerëzve të tjerë që kanë nevojë për një mbështetje. Faleminderit shumë të Uta, është vërtet unë vitin e kaluar në fakt nga marsi vitit kaluar nga 12 marsi, kam qenë jam nënshtruar një operim të rëndë që ishte i 9-ti në radhë në fakt në jetën time, që është kryer nga doktor Florin Ramadani, që vjen nga Maqedonia, kështu që në një farë forme kam një lidhje të veçantë me atë pjesën tuaj andej, sepse doktori që unë e konsideroj si prindin tim të dytë dhe që është një hero i shëndetit tim, vjen pikërisht nga ajo pjesë. Ka qenë një operim i cili është bërë me qëllimin
që të përmirësoj gjendjen time fizike, sepse tashmë publiku e din që unë kam pasur disa vështirësi në lëvizje që kur isha fëmijë, po pavarësisht kësaj nuk jam dalur për të punuar edhe për të arritur qëllimet e mia në jetë. E më pas, në momentin që unë kam qenë plotësisht e inkuadruar në shoqëri e në jetë, jam munduar që të punoj edhe për të tjerët. Viti i kaluar ka qenë jashtëzakonisht i rëndë natyrisht, sepse kam qëndruar 7 muaj në izolim pas operimit, kam qenë totalisht jashtë jetës publike edhe të gjitha aktiviteteve që unë i bëj, duke ngrirë të gjitha pozitat e mia si të misionit ambasadores si këtu në Kosovë. Mirë po, jam e lumtur që jam rikthyer, siç e thatë edhe ju, shumë e shëndetshme se më parë, shumë e fortë dhe shumë e motivuar që të vazhdoj punën aty ku e kam lënë, dhe ideja dhe arsyeja kryesore pse është bërë gjithçka publike sa i përket kësaj pjesës private timen është pikërisht për t'ju dhënë motiv dhe forcë të tjerëve që mbase mund të kalojnë të njëjtat vështirësi me mua, dhe në anën tjetër, në momentin që je person publik, nganjëherë është pak e pamundur që të mbash të fshehura dhe të gjitha vështirësi që mund t'i kalosh në anën private, sepse të largohesh nga skena për 7 muaj ka qenë një kohë shumë e gjatë, kështu që kam qenë në një farë forme moralisht e detyruar që t'i shpjegoj publikut pse unë po largohem dhe nuk do t'jem në pozitat e caktuara për një kohë. Unë tani jam shumë mirë, po vazhdoj natyrisht rehabilitimin me fizioterapi dhe gjithçka që vjen pasoj, sepse kemi ende shumë punë për të bërë në këtë pjesë. Mirë, po krahas kësaj, siç e thatë, jam rikthyer në punë, në aktivitete dhe po vazhdoj agjendën edhe për këtë vit, meqense është edhe viti i fundit i mandatit si ambasadore. Gëzohemi shumë për këtë Elvana. Shumë motivuese, po. Është shumë motivuese, po, na vijnë dhe lotët në sy, po. Të shkojmë tani te një ngjarje e bukur. Një ngjarje e bukur ka ndodhur në Kosovë. Pra ballo shqiptare ku ke marrë pjesë edhe ti. Si ke përjetu këto evente, pasi edhe për shkak të punës duhet të jesh pjesë e tyre shumë shpesh. Në fakt, eventet e tila si ballo shqiptare, pritje diplomatike të tjera janë shumë të shpeshta në Kosovë dhe natyrisht që për shkak të pozicionit që kam edhe për shkak të punës që bëj, jam pothuajse pjesë së cilës prej tyre. Ballo shqiptare është një event kulturor që organizohet nga dy bukuroshit Kosovës, Afrodita Paçarata dhe Dioza Kulgjeci, që të dyja mbanin epitetin e misit dikur. Edhe është një ballo që ka për qëllim të vetëm, domethënë të risjell traditat kulturore të Kosovës në vëmendjen e publikut. Është një event jashtëzakonisht i bukur që tashmë diku është organizuar për të 6-tin vit në radhë, për të 6-tën herë, edhe unë kam qenë pjesë e saj që nga fillimi. Realisht aty është një kod i veçantë i veshjes, sepse është veshja sulemne me një detaj të veshjes kombëtare. Domethënë jemi të obliguar ta kemi nga një detaj të veshjes kombëtare. Edhe sidomos këtë vit ka qenë shumë e bukur sepse rikthehej pas 2 vitesh pauzë për shkak të pandemisë, edhe realisht ishte një nga eventet e para që unë po merrja pjesë pas rikthimit tim në skenë pas rehabilitimit shëndetësor, kështu që ti takosh të gjitha ta njerëz, të gjitha ta miq, të gjitha ta kolegë me të cilët ti punon në baza ditore dhe në forma të ndryshme, ishte një ndjenjë shumë e veçantë. Dhe po besoj dhe po shpresoj në fakt dhe do të ishte mirë që një ballo e tillë të jetë edhe në rajonet e tjera, gjithmonë ku ka shqiptar dhe shqiptarë, sepse është mirë që gjithmonë mos të harrojmë traditat e vjetra shqiptare dhe të risjellim ato në kujtesë, sidomos për gjeneratat e reja. Dhe jetë dukur shumë bukur. Komplimente edhe për fustanën dhe për make-up-in. Faleminderit. Këtu sa i përket dukjes, unë kam një dizajner personal, është Valon Pestisha, i cili kujdeset gjithmonë për dukjen time, kështu që mirë, po natyrisht që përzihem nga pak, do të thoja në ato detajet e vogla, sepse jam shumë detajiste. Të mbaj mend. Edhe dua që gjithë shka të jetë në formën. Të mbaj mend, nuk ishim shumë minuta në intervistën tonë të parë, po e dije se çfarë të ri mirë, të ri mirë kjo floku lart, të ri mirë buskuqi më herët. Do besoj të kujtoj shumë mirë. Kur po ngjitesha shkollëve për të ardhur në zyrë dhe për të bërë gati për këtë intervistë, më kujtoha se si kemi dalë në intervistën e parë totalisht pa grim, e pa rregulluar sepse s'kishim kohë. Vetëm 5 minuta. Ishte shumë herët edhe mbaj mend që në ato sekondat e fundit përpara hyrjes live, mundoheshim që s'paku ta vënim një buzëkuq ose diçka e tillë, se mos dukemi ashtu. Ato esencialet. E kujtoj si një nga momentet shumë të bukura, shumë funny, po edhe shumë të bukura, sepse në raste të tilla nuk është që gjithmonë mund të dukesh ashtu si
si kukull ta quaj ose si Barbie. Si ka edhe momente që thjesht duhet të dalësh në skenë ose duhet të dalësh në ekran ashtu si qëllon. Po mirë, e mira e kësaj është unë nuk jam shumë komplekse, mund të dalë edhe pa dreme dhe s'ka lidhje, sido që sepse në fund të fundit konsideroj që është me rëndësi mesazhin që ne e përqojmë edhe jo edhe shumë se si duket. Sigurisht, edhe pse ti kuron dukjen, unë e di çka ke ti prioritet dhe do flasim në fund edhe për një rast tjetër që ka të bëjë me Indin. Përsëri ke ligjëruar në Akademinë Globale Fazlani në Indi për ditën ndërkombëtare të arsimit dhe shpesh bën paraqitje të tilla. Në fakt ke marrë një falënderim shumë të ëmbël dhe falënderues, në fakt ke falënderuar për këtë falënderim me fjalin se gjërat e vogla mbjellin dashuri të madhe për te çdo kufiri. Dhe më pëlqeu shumë kjo, e kishe shkruar si status në Instagram. Faleminderit. Po, në fakt kam ligjëruar, nuk ka shumë kohë që kam ligjëruar për Akademinë Fazlani në Indi. Edhe ishte një ligjërim online natyrisht për studentët e asaj akademie. Edhe në fakt ishte shumë surprizë ajo poezia që e kishin thurur studentët e akademisë në shenjë falënderimi për gjithë ligjërimin edhe rrugtimin tim të suksesshëm që ua kam treguar. Edhe kur po vjen në email, thash, "Wow, qenë ka diçka shumë e veçantë dhe e papranueshme prej meje më herët," domethënë që thuret gjithë ajo çfarë ti ke thënë edhe gjithë kontributi yt në një formë të poezisë nga një kontinent komplet tjetër, siç është domethënë India dhe sërish nga një vend që nuk e nje shtetësinë e Kosovës, për mua ishte shumë befasie e këndshme dhe natyrisht që ndova me të gjithë ndjekësit e mi. Dhe po tek thënia që e kam shkruar në status është shumë e vërtetë që dashuri gjërat e vogla mbjellin dashuri të madhe për te çdo kufiri. Kështu që unë kam pas fatin edhe kënaqësinë veçantë që përmes misionit tim të thënë ndoshta çdo kufi edhe aty ku janë të cenuar ose të bllokuar në aspektin politik dhe diplomatik shtetëror. Dhe kjo është e mira e diplomacisë publike sepse nuk mjen kufi dhe sidomos misionet e ambasadorëve të vullnetit mirë kudo në botë nuk njohin kufi dhe kanë qasje edhe aty ku mbase politika tradicionale në vendi nuk mund të ketë. Kështu që për këtë gjë jam shumë krenare dhe jam shumë lumtur që kam pasur mundësinë të jap këtë kontribut për Republikën e Kosovës. Jemi shumë krenar me të gjithë me ty. Elvan, në Maqedoni dje ka ndodhur një rast interesant, më thon se ai përket diplomacisë, janë dëbuar disa diplomat rus përsëri pas disa vitesh që në fakt vitin e kaluar që ndodhi, edhe dje, domethën ka ndodhur një ngjarje tjetër. Dhe ne në mëngjes, domethën komunikojmë ne me regjinë, kemi një stil të ri të televizionit, një stil radio, të themi se ti punon dhe në radio, dhe Lonka na pyeti në fakt sa rëndësi ka kjo për Rusinë që Maqedonia, një shtet i vogël si Maqedonia, dëbon. Kështu që hajde Lonka të shohim cila është pyetja jote për Elvanën në aspekt të diplomacisë. Elvana, përshëndetje. Përshëndetje. Si që cek edhe të uta, e pam se Maqedonia veri u qpalli 3 diplomatë rus person non grata. Duke marë parasysh se shtete si Maqedonia veri u nuk ka ndonjë impact të matë në diplomacinë botërore, pyetja ime është kjo, a përbën ndonjë problem të matë nëse një shtetë si Maqedonia veri u, ose pa marë parasysh edhe këto shtete tjera fqinjët tonë, të shpallin person non grata, a përbën ndonjë problem të matë? Problem për shtetet tjera si të shohin ty, do me thonë nëse një shtetë si Maqedonia të shpallë person non grata. Tani, në këtë situatë që pare është Rusia në fakt dhe me luftën që po e zhvillon me Ukrajinën, unë besoj edhe mendoj fuqishëm që nuk ka rëndësi a je shteti vogël, shteti fuqishëm, më pak të fuqishëm, apo as pak të fuqishëm. Këtë që ka e ka bërë Maqedonia e veri u dje, është vetëm vazhdimësi e sankcioneve që shumica e shteteve në botë po i vënë Rusisë si kundër përgjigje ndaj luftës që po e bën të pa drejt konsiderojnë ndaj Ukrajinës. Sepse edhe UKB-ja, por edhe shtetet perëndimore dhe shtetet që kanë fokus paqen, natyrisht që dhe në fund jemi në shekullin 21 dhe nuk kemi nevojë për luftra, sepse konsideroj që bota ka përjetuar mjaftueshëm luftra dhe nuk kemi nevojshëm që të kemi dhe një luftë të tretë të mundshme, ashtu siç edhe po e quajmë shumica e analistëve. Sa i përket mendimit tim personal, të njëjtën gjë e ka bërë edhe Kosova në fakt, i ka vënë sanksione
mundësitë e saj. Dhe tashmë se e marrin dallimin mes Kosovës dhe Maqedonisë, prapse prap Kosova ngelet të jetë një vend më i ri sesa Maqedonia, dhe ndoshta më pak i fuqishëm sërish sesa Maqedonia e Veriut. Dhe në këtë pjesë konsideroj që nuk ka rëndësi se sa i fuqishëm, sa i madh apo i vogël je, mirëpo rëndësi ka me sanksionet që ti vën një shteti për t'i treguar që ti je duke bën duke përdorur një gjuhë të gabuar diplomatike dhe duke bërë një gjë të gabuar me luftën që është duke u zhvilluar në Ukrainë. Kështu që absolutisht sa i përket Rusisë në këto rrethana, çfarë është tani, konsideroj që çdo sanksion është jashtëzakonisht i mirëseardhur për pjesën perëndimore dhe për ata që duan të jetojnë në paqe dhe po besoj që Rusia do ta merrë si një lloj përgjigje që lufta në këtë rast duhet të ndalet dhe të gjithë duhet të jetojnë në paqe. E morën përgjigjen, baby steps, po të rëndësishme, apo jo Lonka? Faleminderit Elvana për përgjigjen. Të lutem. Elvan, faleminderit për pjesëmarrjen zemër, për këtë bisedë kaq të këndshme. Është viti i fundit, siç e the në mandatin tënd si ambasadore e Vullnetit të Mirë për Kosovën. Unë të uroj dhe shumë suksese për cilat nuk dyshoj në të ardhmen dhe Nuk ju dëgjoj? Nuk na dëgjon. Do na dëgjosh ndërkohë besoj. Lonka na rregullon këtë. Tani na dëgjon. Po unë të falenderova jashtëzakonisht, urova sukses për të vit të fundit si ambasadore Vullnetit të Mirë për Kosovën dhe dëshiroj, uroj që të flasim edhe me raste të tjera bashkë, sepse nuk dëshoj në suksesin tënd në të ardhmen. Shumë faleminderit e dashur, ishte edhe për mua shumë kënaqësi që ndoaj këtu detaje të jetës time, por edhe të punës që e bëj në fushën e diplomacisë publike. Edhe po besoj edhe po shpresoj që intervista e ardhshme që do të jetë e treta me televizionin tuaj, të jetë sërish fizikisht edhe t'ju shoha dhe t'ju përqafoj në formë fizike dhe natyrisht ta kujtojmë edhe atë momentin e parë kur kam marrë në studio të më pasur mundësi që të jem gati. Kësaj radhe do vish pak më herët. Natyrisht edhe sillen publiku diçka pak më ndryshe, më relaksuese për emisionet tuaja. Unë ju uroj shëndet, shumë suksese dhe po shpresoj që do të shihemi në format të tjera dhe në intervista të tjera. Gjithashtu e dashur. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ditë të mbar. Ua, sa e mirë është Elvana, është një energji, po, është një energji që të jep gjallëri e të kënaq shpirtin. Në të vërtetë sa herë që bëjmë intervistë, ndjehem kaq mirë me Elvanën dhe ja morëm përgjigjen. Ne mendojmë se këto hapat e vogël nuk ka rëndësi për shtetet e mëdha, por disa hapa të vogla, qindra hapa të vogla. Është një hap i madh. Është një hap i madh, pastaj dhe bën që sigurisht edhe shtetet e mëdha si Rusia të mërziten dhe të ketë një ndikim, të ketë një mesazh për të ndalë agresionin dhe për të ndalë luftën që ndodh padrejtësisht, siç e tha Elvana Shala, në Ukrainë. Mirë, erdhën minutat e fundit. Po, tash më duket se kemi Jakubin në linjë. Të shohim çfarë thot Lonka, nëse kemi gati, po. Përshëndetje Jakub, mirëmëngjes, si je? Të ngatrova urt. Mirë, faleminderit Tota, mirëmëngjes Ineta, si kaloni, a jeni mirë? Ne jemi shumë mirë këtu. A je zgju lehtë sot? Si je zgju? Si e zgjuar? Si e zgjuar sot Jakub? Edhe ku je kështu duket si një vend lokal? Po. Po jemi këtu në Gërçes, por ti përgjigjem netës jam zgjuar shumë mirë, si çdo herë, rrallë herë në anën e majt, shpesh herë në anën e gjatë, jemi këtu në fshatin Gërçes, po ashtu ishim paraprakisht ishim në Krushopek, në fshatin Krushopek, në lidhje me atë që ka ndodhur ditën e gjeshme, pasi që në një deklarat të avokatit të popullit Naser Ziberi, i cili tha se do të ngrej iniciativë që kompania vëno më shpesh timat ormacit, duke u bazuar në faktet si pas te që zakonisht gjatë muajve, shpesher ndodhë gjatë muajve të dimrit, faturat e rrimës faturon paushall, si që theksonte edhe ai, dhe ishim këtu në këto difshatra duke pasur parasysh historikun që zakonisht kanë pasur, posaçërisht gjatë këtij viti, kanë pasur probleme me rrimën elektrike, dhe ato banore që anketuam u shprehen se një ndër arsyet kryesore që shumica apo një pjesë e konsiderueshme e banorëve e kanë ndaluar pagesën e rrimës ka qenë ajo që disa muaj u janë faturuar faturat paushall, siç theksonin edhe ata, disa cekon çmime 10.000 denar, disa 15.000, disa deri në 20.000 denar. Po ashtu të mos harrojmë ta cekim, kishim edhe një reagim të vonshëm në mbrëmje të
kompanisë SVN, të cilët theksoni se përkundër asaj që për arsye racionale, sipas tyre që mund të ndodhë të mos maten ormacit, qoftë për probleme të kushteve të modit, apo ndonjë prej lexuesve të ormacëve është në pushim, apo ndonjë arsye tjetër eventuale, problemi i faturimit ose çmimi i lartë i faturimit të energjisë elektrike mund të kompenzohet në muajin tjetër, duke u bërë pjesa e balancimit të çmimit. Po kjo nuk ju pëlqen qytetarëve, ë? A ju pëlqen qytetarëve që të marrin fatura pa ushqim? Kemi qenë edhe më herët gjithmonë. Realisht nuk ju pëlqen dhe për atë arsye ishte edhe kritika e tyre që kur disa nga tankatorët e ceknin që kur fillojmë t'i pagojmë për shembull rrymën atë sa na vjen, shkon një muaj, dy dhe pastaj vjen një faturë pa ushall 20.000 denar apo 15.000 denar dhe aty faktikisht ndodh ajo zhgënjimi dhe dëshpërimi që e mbarojnë më njëherë apo e ndalojnë pagesën e rrymës. Po veç më duket se ka nga ata qytetarët që kur ju vjen rrymë pa ushall, siç po thojmë pa ushall, shkojnë dhe ankohen tek EVN-ja dhe paguajnë saktësisht sa kanë harxhu. Ka edhe prej aty qytetarëve. A ka mundësi? Më duket se ka mundësi. Ormatësin, ëh? Po, e shef ormatësin dhe paguajnë. Po, ka mundësi edhe Po, ka disa raste shembull që disa shembull kanë edhe orët e vjetra. Tek orët e vjetra ajo mund ndodh, por tek ato që bëhet pjesa e leximit prej në bazë, këto është pak më problematike. Sepse nuk mund të jetë ankohesh, nuk ta jep vefaqat pjesën për të ankohur sepse e kanë lexuar direkt prej në bazë. Po. Edhe aty ato e kanë edhe më keq, sepse ata edhe nuk mund thonë se nuk kanë marrëzuar kaq shumë, edhe një pjesa tjetër e qytetarëve ajo që është si një si anekdot apo ti themi që bisedohet zakonisht tek qytetarët, thonë o pjesa e etnitetit në Maqedonas paguajnë më pak, ato paguajnë shembull 1000 denar, ne paguajmë nga 200 euro. Edhe kjo ishte një ndër ato përgjigjet e tyre. A ja sipas anketave pas kanë thënë njerëzit. Tash po realisht nuk kanë fakte prej asaj, por përshtypja e banorëve këtu, besoj jo vetëm këtu, edhe në pjesët tjera të visëve të banimeve ku jetojnë shqiptarët, e kanë këtë kritik të themi. E pse ka zgjedhur mu këtë vend, Kuba? Po, kjo është, nuk zgjodhëm rastësisht, duke referuar faktit që këtu kemi qenë edhe disa herë, më herët ka pasur edhe protesta të ngritura me iniciativë të këtyre banorëve para kompanisë SVN, duke referuar faktit që kanë pasur probleme me trafostacionin, nuk është rastësisht që edhe këtu gjendemi para trafostacionit, duke e bërë lidhjen e drejtë për drejtë. Dhe besoj që do arrijnë edhe këto banorë që ta zgjidhin njëherë për gjithmonë problemin me rrymën elektrike. Dhe me fakturat pa ushall shpresojmë. Ja ku ty sa të vjen në shtëpi? Ti jeton në Bogovinë, në komunën e Bogovinës të Tetov, sa të vjen rryma aty në shtëpi? Po, realisht, pasi që kemi edhe kështu solar, kemi në shtëpi, edhe ngrohemi me dro, realisht, jo vetëm të kumport, por të realisht të gjithë kanë këtë problem, me ato që kam biseduar gjatë muajit janar shkurt vjen rrima shumë më shtrejt prej asaj normales, mund të ndodhë edhe ajo që edhe harxhojmë më shumë, por ajo që vlen të theksohet është edhe tek shtëpitë e vogla, ashtu si e cekën edhe këtu, ashtu edhe tek vetëbanime qera shqiptare, këtu thonin shembull si metaforse me një dritë na vjen fatura shumë. Më thonë me një dritë ndezur, sepse nuk është se të gjithë të vetëbanime i shqiptari jetojnë këtu mbrenda në teritorin e Maqedonisë, së veri o duke pasur parasysh faktin që një pjesë gozha konsiderueshme janë edhe jashtë vendit apo në diasporë. I kuptojmë problemet. Një pyetje për Jakubin. Po. Ti atë vjen pa ushall rrymë kështu? Po. Me të vërtet, është problematike pjesa e rrymës, jo vesh tek pjesën e Sarajit, por edhe tek vendbanimet tjera shqiptare, është gozha shtrenjtë. Jakub, këto bankomatet, kur nuk kanë para mbrenda, kretë është arsyeja e rrymës, mendoj.
Me dëgjoj me vonë. Sigar mbushur. Po besoj është bërë kjo po, pjesa e faturës elektrike është bërë realisht tek familja shqiptare si një fëmijë vogël, domethënë duhet punojnë edhe për ato. Po për të arritë. Ashtu është bërë. Shumë e bukur kjo. Faleminderit Jakub. 100 euro, 50 euro, 70 euro po. Në emisionin Happy Day. Dhe tema ishte shumë e qelluar. Po shumë e qelluar, si gjithmonë. Po, si gjithmonë, Kupa. Hajde, mirupafshim tani që t'i lëshojmë edhe anketat që ke përgatitur gjatë ditës së djeshme. Mirë, do lëshojmë në fund anketat, nuk e di a kemi kohë për të përshëndetur. Jo, po përshëndetemi tani. Dhe okay. Do të shihemi nesër. Shpresoj që keni kaluar mirë me neve për këto 2 orë. E ca minuta do bëhem pas anketave, po dhe ne do takohemi nesër. Do takohemi nesër. Anketat kanë të bëjnë me Lonka? Me rezultatet e këtij popullsisë. Numrit të popullsisë, po. Ku jam unë? Mirë, kaq. Po mirë se na ngatrohet sepse një ditë më herët i bëjmë po. Po për ditën e nesër. Një ditë më herët. Po pra sot është dita e rezultateve. Lëm shubëm. Lëm shubëm. Lëm shubëm. Mirë, Lonka është ti për herë të na tregoj. Pra, anketa është sa të besuesh do të jenë rezultatet e regjistrimit të popullatës që do dalin sot. Ka bërë Jakupi, i ndjekim në vazhdim e ne. Çka kanë thënë të parët? Ndiqeni tani dhe ne do të shihemi nesër. Ja dhe kjo punë në fund tash. Ja lishu nesëm po pisho, ne drejda ka i mene doma. Viruam dhe ka i kaj mnogu ka ko mene në došle. Ta ka da, ne viruam u ovaj popis. To je sve klasifikat, sve še upravat. Ništo po nataka. Ova je partijski nevidino. Ne je realno kako što treba popisa. Za mene je sve koji narod isti. Isti se side za mene. Koji procenti ne možem da kažem ništa. Normal presmi trlo je 35 šiptar. Për Maqedon nuk mëna me ditë, po për Shqiptar, sigurisht 35, normal. Pa ne obrnujem vnimanje ja na nacionalnost, da ti kažem pravo. Ja imam živeno na strana dosta godini, kaj što imam še mešani nacionalna struktura, mislim, to je glupost. To je nacionalnost koji koliko je samo za nas, za da se karame, ти да си бркаат работа таму горе. Па знам дека се некој албанците се негде ку 500.000, македонците негде ку 1.700.000, 1.600.000, 1.700.000, роми таму мешано со останатото е. По моје мислење, да, другото не знам. Па види, по моје, јас сум Бошњан, ние сме негде нема многу, но 30, 20, 30 000, може има. И ќе видиме во среда колку ќе бидат официјално резултатите, колку се македонци, албанци, преостанатите, луѓе што живеат во Македонија. Ибе, шпекулиме ка сет дуваш, ама си има сплитвес, сони деказуе, резултати парфунтаре деказуе са парчинѓе. Ама са още реалитет? Не е реално. Ич не е реално, да знаеш. Ова све фалфицикате е направено. Бесој че ка медал 30%, па ка да Македон, маше. Si pas menimin tem, dikun duhet me dalë shqiptarë barëm 40%. Maqedon pibje që 50 edhe 10 tjera. Oh, happy day. Oh, happy day.